Kur kam qenë shumë e vogël, kam hypur në kamion, bashkë me familjen, kam shkuar drejt Anglisë për një orë shumë të gjatë, pa bukë, pa ujë, pa asgjë. Po mendova se kishte lindur në Angli. Po pra dhe në Shqipëria, pra në Stavura. E di që kanë shkuar edhe në dy. Nuk kanë kaluar as i provinë maturës. Pa ja fa. E di pse se vjet nuk kanë shkuar lart. Okej, ide Unë jam kam qenë në shkollë. No, no, unë kam qenë gjithmonë absolut shkollë, okej? Okay? Dhe po flas për gimnazin absolut, edhe universiteti jam njëri që gjithmonë ndjek rregulla, gjithmonë mëson perfekte. Edhe më kanë ra një herë në gjaf, një prof, që më nxinte jetën, unë sa do mësoja, gjitha. Dhe një ditë që unë pak janë grejt a zërin, ditën tjetër tha, okej, okay, provim ti dy orët e para, mire tha shumë provim. Dola mora zinxhir. Yes! Edhe po, edhe nuk jam ashtu, okay? Nuk jam ashtu. Shkova, mora zinxhir, mora biles edhe motorin e shoqes time. Edhe shkova natën, edhe vuna zinxhir. Jo, kështu, edhe vuna zinxhir dhe me një tletë ai nervi në momentin, çofim çado nolli. Edhe ditën tjetër panik total, jam ndje shumë keq se ishte po nami. Edhe unë isha kështu. Edhe faktikisht dy orët e para i humbëm se sa ta presha te, edhe nuk e bona provimin, edhe kjo është, po asnjë se mori vesh kurse unë isha absolut. Tani do të kërkojnë këtu policia. Kjo është. Nuk e vendosë dot njëri se unë isha gjithë jeta, gjithmonë edhe. Unë kam tregu këtë. Dy kam jetë, dihet shohim. Okej. Unë jam njëri që shqetësohem shumë për të tjerët dhe përjetoj shumë. Dëshira ime më e madhe në jetë ka qenë që unë meriton të bëhem mami. Dhe Zoti për para gati një viti më ka lënë përgjys një udhëtim shumë të bukur të cilin unë nisa me shumë dashuri. Unë kam humbur një fëmijë për para disa kohësh. Je shumë e fortë, Sara! Dhe kjo ka ndikuar, ka qenë mësimi më i madh që kam marrë, sepse si proces ka qenë goxha i gjatë dhe i dhimbshëm, për shkak se shqetësohesha shumë për njerëzit e tjerë. Kjo më ka bërë këtë Sarën që duket pak më arrogante tani, sepse ka filluar të vendosë veten në vendin e parë. Tashi po, kam ikur me pasaport falso në Gjermani. Do më thonë, në 95-ën, se prindrit na kishin ikë në 91-92-ën, ne kemi ndenjur 2 vjetë e gjysë pa prindrën, do më thonë, me gjyshen dhe me halën në Shkodër, dhe pastaj gjetë mas shumë mënyrave për të na marrë, se s'kishte një mënyrë, se donte që ne të shkonim kështu, mirë, jo kështu me kamiona kështu gjërash, dhe gjeti një mënyrë, një person që kishte 2 fëmijë. Njëri ishte identik si unë, po si me qenë binjak, dhe vajza që ishte identik si vllai im. Dhe unë kam shku kështu, vllai im ka shku me fustan, do më thënë me... për zotin. Mario me fustan, kush e njef Marion, unë... Bravo, Mario! Unë edhe të dy kështu për dorë. Dhe kalum kemi mbrit në Amsterdam, pastaj kemi ardhë po si djale vajzë deri në Bruxelles, pastaj në Bruxelles jemi zhveshë, jemi bërë dy çuna, kanë ardhë me makinë dhe kemi ardhë në Gjermani.